Surja, Ibrahim, Mekkase, 52 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Ra. Këtë liber, ta kemi shpalur ty, o Muhammed, për t'i nxjerr njerëzit me lejen e Zotit të tyre nga errësira në dritë. Në rrugën e të plot fuqishmit, të denjit për çdo lavd. Allahut, të cilit i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë, mjerë mohuesit për dënimin e tmerrshëm që i pret. Mjerë ata që jetën e kësaj bote e duan më shumë se atë të botës tjetër, që largojnë njerëzit nga rruga e Allahut dhe dëshirojnë ta shtrembërojnë atë. Ata janë në humbje të madhe. Ne nuk kemi çuar asnjë të dërguar, përveç se në gjuhën e popullit të tij, për t'u shpjeguar atyre shpalljet e Zotit. Allahu e shpije në humbje këtë doj dhe e udhëzon në rrugë të drejtë këtë doj. Ai është i plotfuqishmi dhe i urti. Ne e dërgua Musain me shenja tona dhe i tham: nxirre popullin tënd nga errësira në dritë dhe përkujtoju atyre ditët e Allahut. Vërtet në këtë ka shenja për çdo njeri që është i durueshëm dhe falendërues. Kujto kur Musaj i tha popullit të vet: kujtoni dhuntin që ju dha Allahu kur ju shpëtoi nga populli i faraonit, që ju mundonte me torturat më të rënda, duke vrar djem tuaj e duke ju alën gjallë femrat. Kjo ka qenë një sprovë madhe për ju nga Zoti juaj. Kujtoje kur Zoti juaj kumtoi: nëse tregoheni mirënjohës, un do t'ju ashtoj edhe më shumë begatitë mia. Por nëse ju mohoni mirësitë mia, atëherë dijeni se dënimi im është i rëndë. Dhe Musaj tha: nëse mohoni ju dhe të gjithë ata që janë në tokë, dijeni se Allahu është vërtet i vetmjaftueshëm dhe plot lavdi. A nuk ju ka ardhur lajmi për ata që kanë qenë para jush? Për popullin e Nuhut, fiset Ad e Themud, dhe për ata pas tyre. Vetëm Allahu i di ata. Të dërguarit e tyre u sollën shenjat e qarta, por ata vinin duart në gojë me tallje dhe thoshin: ne nuk besojmë në mesazhin tuaj. Ne kemi dyshim të madh ndaj asaj që na thërrisni ju. Të dërguarit e tyre u than: vall, a mund të dyshohet në Allahun, krijuesin e qiejve dhe të tokës? Ai ju thërret juve për t'ju falur disa gjunahe tuajet dhe që t'ju lërë deri në afatin e caktuar. Ata than: ju jeni vetëm njerëz si ne. Ju dëshironi të na shmangni nga ajo që kanë adhuruar të parët tan. Andaj, na sillni prova të dukshme. Të dërguarit e tyre u than: ne jemi vetëm njerëz si ju, por Allahu i adhuron hirin e tij kujt doj prej robërve të vet. Ne nuk mund t'ju sillim prova pa urdhërin e Allahut. Besimtarët le të mbështeten vetëm tek Allahu. E përse të mos mbështetemi tek Allahu kur ai tashmë na ka treguar rrugën e drejtë në të cilën po ecim? Ne do t'i durojmë për ndjekje tuaja, e ata që besojnë le të shpresojnë vetëm tek Allahu. Mohuesit u than të dërguarve të tyre: ne do t'ju dëbojmë nga vendi ynë ose do të ktheheni në fen ton. Atëherë Zoti u shpalli të dërguarve të vet: ne do t'i zhdukim keqbërësit e pas tyre do t'ju vendosim në tokën e tyre. Kjo është për ata që kanë frikë nga qëndrimi para meje për gjykim dhe i tremben premtimit dënimit tim. Dhe të dërguarit kërkuan ndihmë nga Allahu, kurse kokfortët kryelart u shkatëruan.
pas tyre është xhehenemi, ku do të pinë ujë të qelbur, të cilin do ta gjerbin e nuk do të mund ta gëlltisin. Vdekja do t'u vijë atyre nga të gjitha anët, por nuk do të vdesin. Ata i pret një dënim i rëndë. Vepra e atyre që nuk besojnë Zotin e tyre i shëmbëllen hirit, të cilin e shpërndan era në një ditë të stuhishme. Ata nuk do të kenë asnjë dobi nga veprat që kanë punuar. Kjo është humbja e madhe. Vallë, a nuk sheh ti se si Allahu ka krijuar me urtësi qiejt dhe tokën? Nëse dëshiron, ai mund t'ju zhduk ju dhe të sjell një popull të ri. Kjo nuk është punë e rëndë për Allahun fuqiplot. Të gjithë do të dalin para Allahut. Atëherë, ata që kanë qenë të përulur, do t'u thonë atyre që kanë qenë kryelart: ne kemi qenë ithtarë tuaj. A do të mund të lehtësoni ju prej nesh diçka nga dënimi i Allahut? Ata do të thonë: sikur të na kishte udhëzuar Allahu në rrugën e drejtë, edhe ne do t'ju kishim udhëzuar ju. Rënkojmë apo durojmë, për ne njësoj është, nuk do të ketë shpëtim. Dhe kur të marë fund puna, djalli do të thotë: vërtet Allahu ju bëri një premtim të vërtet, edhe unë ju premtova, por ju mashtrova. Unë nuk kam pasur kur farë pushtetin mbi ju. Unë thjesht ju thira, e ju mu përgjigjët, prandaj mos më qortoni mua, por qortoni veten. Unë nuk jam shpëtimtari juaj, e as ju nuk jeni shpëtimtarët e mi. Unë tani e mohoj që më bëtë ortak me Allahun në adhurim. Vërtet, keqëbërësi do të kenë një dënim të dhemshëm. Ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë veprat mira, do të pranohen në kopshte në për të cilat rjedhin lumej, dhe ku me leje në Zotit të tyre, do të banojnë për herë. Atje do të përshëndeten me fjalën selam. Vallë, a nuk e sheh se si Allahu e përqas fjalën e mirë me pemën e mirë, e cila rrënjën e ka të fortë në tokë, kurse degët nga qielli? Me lejen e Zotit të saj, pema jep fruta në çdo kohë. Allahu u tregon shembuj njerëzve që t'ua dhën veshin. Fjala e keqe është si pema e keqe me rrënjë të shkullura e paqëndrueshme për ekzistencë. Allahu i forcon besimtarët me fjalë të qëndrueshme në këtë botë dhe në botën tjetër, kurse keqbërësit i shpije në humbje. Allahu bën ç'të doj. Vallë, a nuk ishe ata që dhuntin e Allahut e kanë ndruar me mohim dhe e kanë sjell popullin e tyre në shtëpinë e shkatërimit? Ata do të digjen në xhehenem. E sa vend banimi të mërshëm është ai. Ata kanë trilluar zotat të rrem si ortak të Allahut për t'i larguar njerëzit nga rruga e tij. Thuaj, kënaquni, se përfundimi juaj është në zjarr. Thuaj ju robërve të mi, të cilët besojnë: le të falin namazin dhe le të japin fshehurazi dhe haptazi nga ajo që ua kemi dhënë ne, para se të arrijë dita në të cilën s'ka as tregti, as miqësi. Allahu është ai që ka krijuar qiejt dhe tokën. Ai lëshon ujë nga qielli e nëpërmjet tij nxjerr fruta si ushqim për ju. Ai i ka vënë në shërbimin tuaj anijet, që me lejen e tij ju të lundroni me ato nëpër dete. Ai i ka krijuar lumejt për dobin tuaj, e po ashtu edhe diellin dhe hënën që lëvizin vazhdimisht. Ai i ka vënë në shërbimin tuaj natën dhe ditën. Ai ju jep gjithçka që i kërkoni. Edhe nëse përpiqeni t'i numuroni dhuntitë e Allahut, nuk do të mund t'i numuroni dot. Njeriu është vërtet i padrejt dhe mos mirënjohës.
kujtoje kur Ibrahimi tha: O Zoti im, bëje të sigurt këtë qytet dhe më ruaj mua dhe pasardhësit e mi nga adhurimi i idhujve. O Zoti im, ata kanë shmangur shumë njerëz nga rruga e drejtë. Ai që më pason mua është i fesime, ndërsa për atë që më kundërshton mua, ti me të vërtet je falës dhe mëshirë plot. O Zoti ynë, unë kam vendosur disa nga pasardhësit e mi në një lugin që nuk mbillet, afër shtëpisë tënde të shenjtë, që të fali namazin. Prandaj, bëj që zemrat e njerëzve të ndjejnë dashamirësi për ata dhe jepu fruta me qëllim që ata të të falenderojnë. O Zoti ynë, ti e di vërtet çfarë fshehim e çfarë shfaqim haptazi. Allahut nuk i fshihet asgjë, as në tokë, as në qiell. Qoftë lavdëruar Allahu, i cili në pleqëri më dhuroi Ismailin dhe Ishakun. Vërtet, Zoti im i dëgjon lutjet. O Zoti im, bëj që unë dhe pasardhësit e mi të kryejm për herë namazin. O Zoti ynë, na i prano lutjet. O Zoti ynë, më fal mua, prindërit e mi dhe besimtarët në ditën kur do të jepet llogari. Mos mendo kur se si që Allahu nuk e vëren atë që bëjnë keqbërësit. Ai vetëm u ashtyn dënimin deri në ditën kur syt e tyre do të zgurdullohen nga tmerret që do të shohin, dhe duke vrapuar me kokë lart nuk do të mund t'i lëvizin syt, ndërsa zemrat e tyre do të jenë të zbrasta nga tmerri. Ti, o Muhammed, paralajmëroj njerëzit për ditën që atyre do t'u vijë dënimi. E keqbërësit do të thonë: O Zoti ynë, na lër edhe për pak kohë. Ne do t'i përgjigjemi thirrjes tënde dhe do t'i pasojmë të dërguarit. Por atyre do t'u thuhet: Vallë, a nuk betoheshit më parë se s'do të kishte zhdukje për ju? Ju banuat në vend banimet e atyre që e kishin ngarkuar veten me gjunahe dhe e kishit të qartë se si kishim vepruar me ta, dhe ne ju kishim treguar shumë shembuj. Ata kurdisin dredhit e tyre, por Allahu i di dredhit e tyre. Edhe sikur prej dredhive të tyre të shembeshin malet, ata nuk do t'ja dalin mban. As mos mendo se Allahu nuk do t'u ambaj premtimin e vet të dërguarve. Allahu është vërteti plot fuqishëm dhe i Zoti për shpagim. Ditën kur toka do të ndrohet me tokë tjetër, por edhe qiejt, të gjithë do të dalin para të vetmit dhe nga dhënjuesit Allah. Dhe atë ditë do t'i shohësh keqbërësit të lidhur në pranga. Robat do t'i kenë prej katrani, e zjarri do t'u ambështjel fytyrat. Kështu do të jetë në mënyrë që Allahu të shpërblej cilin do për atë që ka punuar. Allahu është vërtet i shpejt në llogari. Ky Kur'an është shpallje e qartë për njerëzit, me qëllim që ata të marrin paralajmërim nëpërmjet tij, që ta dinë se Allahu është një Zot i vetëm dhe që të këshillohen njerëzit e mençur.